marfaton. Sa kene ushtruna këto duart rokitje, që mu do kësa ma naturali, jo, valla, bep. Se mës manalet fjellet në në fyt, mëso Shqip, sonde kemi një musafir nga Shtetë Bashkuarët Amerikës, është... Jo, i një mësu, zotrije, Mr. Xe, na i thojmë Shqip, lo, Faton Gjuka. Drejt, Faton Gjuka. Faton Gjuka, bashkëndëtori Joni, jetor dhe vepron në Shtetë Bashkuarët Amerikës, për pos punës vetë, bizniset, tjera që fari kini, mirët edhe me platformën mëso Shqip, për puna që mi mësu nga gjuhën Shqipe. Ashtu. Shka është kjo, Faton, na spjego mirë se erdhe. Mirë që gjeta, falimderit për ftesën edhe për rasën e mundësin që ti drejtojnë shikuesve tuaj. Që më Faton Gjuka, jam nga Shtetë Bashkuara, për ndryshe Kosovar i Shkupit. O, kombinimi maj bukri. Po, unë, e vërtetë është unë punoj për një firm të kapitalit privat, bëjmë investime në kompani softwareit në për Amerikë dhe Evropë, po sonë të jam të prezentoj këtu platformën Mëso Shqip. Është platforma e parë dhe me kompletuar për të mësu gjuhën Shqipe për fëmijët e diasporës. Okay. Tash për tash jemi vetëm në SBA dhe Kanada, po që ka bënë platformën unike që është bërë me cilësi të lartë, në cilësi amerikane, me gjitha kurikulën dhe plan programin i dizajnuar posaçërisht për fëmijë, edhe si gjuha Shqipe, si gjuha dytë, bje Albanian as a second language. Okay. Se gjërat që kanë ekzistu në treg nuk kanë qenë paketuara mirë, ose kanë qenë që ka është plan programi këtuit i reduktuar për fëmi, po that doesn't work. Duhet një mënyrë pak më angazhuese, ashtu. Kur e keni vërejt që ka munges të njohurive të gjuhës sonë antare për bashkëndetarët tanë? Sa është moti kja? Po, i kom 30.000. Okej. Ata flasin Shqip deri sa djenë kohë me shku në shkollë. Po. Edhe atëherë ngecin, një se gjithë shka është në anglisht. Po, normal. Edhe njëherë e fillova platformën veç për ta. Po, pasu kjo është edhe që ka pojën gjatë ditës, edhe kemi ekspertizë dhe arjetë që mundet me nëndimu për me kryu platformën sa matë madhe, vendosa të hapi për gjithë bashkat dhe tarë që jënë Shqipa në Kanada. A pat efekt mas pare ku ka i mirëtim, mas pare për eksperimentin në vëtë vete? Po. Edhe po që pat suksesa, po? Si mas sa përdori për vetën, pse jo për tjertë? Po. Po, sukses. A është përnda ata është kjo, ka pas ndikim mirë? Po, kogja. Kemi mbi 100 student, ne jemi live që 9 mujtë është. Po, ka nevoj për më shumë student të angazhojnë këto. Sfide nëmër një kemi print të marrë me seriositet platformës është online, të përqafojnë teknologjinë dhe tjenë angazhus në mësimin e gjuhës Shqipe për fëmi. Duhet se këtë që kjo nuk është vetë gjuhës Shqipe, po ka edhe temat histori Shqiptare. Kur asgjë nuk e lidhë popullin Shqiptar më shumë se gjuha. Kjo është gjë e më rëndësishme. Nuk është feja ose teritoris nga vjojmë na, është gjuha. Edhe ata po mundohemi me bo në mënyrë sa ma pragmatike ma në platformës. Platforma punon shumë tjesht, nëse në zënësit ore a parës gjithmonë falas, ne i vlerësojmë aftësitet folërit Shqip, edhe marim informatës nga vjojnë familja tyre. Për shemull një student nga Tetova, e përshtatë me një mësim dhënës nga rajoni Tetovës. Do të thonë, ju keni edhe mësim dhënës, apo? Po, po. Ashtë kjo interaktiv, live bot, apo? Interaktiv. Bisedon me mësusin? Me një mësim dhënës, po. I teritorin nga cili vjojnë familja e në zënësit. Se po dojmë mësu gjuhën sama pragmatike që ata të foli me familjën e tyre, të arrisin konfidencën në vetëbesimin në atësitit të folërit Shqip me familjën. Keni shumë mësus të angazhuar? Kemi mbi 23. 23? Po, disa janë full time, disa jo. Okej. Po, për mësëm dhenësit, angazhimin mësë Shqip është një borim do me thënësit e të ardhërave, për ta. Kështu që ne jemi krenarë që po kryojmë edhe venë punë këto. Sa ma shumë të rritë numërin nëzansëve në platformë, do të rritë edhe numërin mësëm dhenësit. Sponsorave këtu? Po. Okej, a ju ka ndodhë nëjë nëzansë shqiptarë mësë me ditë asë një fjallë Shqip, për shembol? Edhe e keni pas rastin që prindi vetë ka insistu të fëmija për më mësu gjuhën. Po, janisin prej moshës 6 vjeqare. A ka pas efekt? Po. Ka prindi kërë angazhohet, edhe fëmija dhe nëse nuk din fare gjuhën amtare, gjuhën qipe, brena 2-3 mujve ata mujnë me fol një dialog thjesht. Po, aja është sukses i madhë për neve. Po. Synimi jënë nuk është bëjmë albanolog me platforme, është thjesht të arrisim lidhjen me vendin tonë, me historin tonë, edhe kur të vinë këtu me folë një gjuhë sa ma praktike me familjën e tyre, me shëqërinë. Ishtë 36 orë një modul që quëtë, apo 36 orë, për 36 orë
pa ka ndryshim për njohurit të fëmis? Ka. Ka se të kuptojnë. Okay. Edhe mënyra që është dizajnu kurikula, është që ata ti përdoren sendet që në ma praktike edhe ato që përdoren më shumë ti. Ne nuk e marim një shkronjë edhe ta mësojmë atë për një orë. Mm-hmm. Se këta zakonisht fëmijët din alfabetin edhe din alfabetin anglez. Me mësu alfabetin shqip është thjesht. Edhe plot fjallë ata që i njën prindrit të folë, shpi, për shemë, veç i ka në ndërdije, edhe ma letë ka mi apliku në të ardhmen. Sa kushton kjo, për shemë? Ka disa pak abonimin në atë, nëse do një orë një aftë, nëse do dy orë një aftë, këtë më varët nga sa agresiv do tjetë familja dhe nëzënësin në mësuarit e gjuhës. Agresiv dhe thate në kuptimin... Agresiv në... Ajuritet që përthut, kja pak fjellë më are. Po dhe sa me vrull do në mimësu, sa me intenzitet. Angreshti bje assertive, sa... Po, me vrull. Sa intenzitet i do në? Ashtu. Do në shpet, fuqishëm, kurs intenziv, e tjera, tjera. E, është të shtrajt? Po, fillo me $140 në mujtë. Në mujtë? Po. Ta të regoj që ka është alternativa tjetër për punë të atje. Mos me mësu gjuhën shqipe, ose nësi jeton qytetet e mëdhaja, në New York, Boston, Chicago, unës me pas njësë dy shkollat që janë larkë, të eki një ditë të lirë një avë, do të me marë fëmijë, me qua tje, me pritë disa orë, me marë, me këthy. Kushton qaqë, po dërë më thonë? Le që të kushton është, po dhe nuk e ki kohën për me bëgë. Po, kjo është prej shpisë. Kjo është prej shpisë. Me mësusin, kudo që është, e në Kosovë, Shqipëri, kudo? Nul që e në kohër që në tanantë. Oke. Edhe që ka është e mira, qëto orë incizohet. Incizimi është që fëmija të përsos disa koncepte. I përsërit në shpi vetën, përra. Por edhe prindi të monitoron kualitetin e mësimit edhe janë të knaqët. Mas pare o knaqësive, dyta është dëtyrë e gjithë shqiptarë i ditë gjuhën e vetë. Ashtu është. Se mu më do këtë shumë keqë, kur dikush të të nuk më interesën mu shqiptari, ja gjuha shqipe, pra ashtu, pe ikim krejtë. Pe ikim krejtë dhe pilojmë. E më bandë parë dhe a merë një milë, se kanë mlejë shqiptarët e Kosovës shumë milë. Mundet. Mundet. Okej, mëso shqip, ku mujnë mjë gjithë? Në online, është mëso shqip ose mëso shqip. Po, më ë, më ë, më ë, së o. Ose mëso o. Shqip. Me ë, ose pa ë. Edhe mëso, edhe mëso. Po. E keni bo alternativë që me u habit, për shkak deta mësuen që gjua shqipi ka dhe ën. Ashto. E ki për ata. Po. Okej, kjo është një loj kontributi, normal, qenë ka me pages, po, it's okej. Sonë të kretë, bëtë se në shkojnë ata me pages, a besë edhe. Në kur gjësë për barë, barëben. Plus Donika ka përla qitë kafe se u konë në Berlin. Sonë të kemi një këngën në gjuhën Esperanto. Okej. Saranda do të këndoj. Saranda, që fa gjuhë, që ka kohë që kemi këndu? Esperanto a Shqip? Shqip, Shqip, Shqip. Normal, mesë a Shqip. Faton Gjuka, Saranda, mas te vazhdojmë shikos të ndëruar me kuizin. Hajde Saranda, faton, vendi për ju atje. Bini nga AMC, shkum Bini, shokë jo, në ka ndryshu sonde ndryshimin do farë 3-4-3, bravo, AMC, love, Bini, ba, kene janë, Arusha. E emni në kolje të luftim, Arush. Kështu është, shkum Bini? Arusha në gjumë. Që e bëca princë e shka nga ka pru? Aparat, princë kafe. Kapsullat, ka dilë një kontrolloj me s'pi merri me veti. Dhe njëve dhurata ka nga pru. E falem dhurata, dhurata, po. A u kleqet? Po. Shka kisha të? Shka marë. Po, kafe finxërë si se edhe po. Unes kafe. E ta një aparat, kështu. Edhe ka i hamli, mi frif, më falë që të ba... Krejt, për krejt stafin, a? Po, falimderit për skafe. Bravo! Shuj, ta boj kafe, babab. Lap. Eh, që është fa aparati, nice. Gjemi, në atëve se ty pëtaj e pepin, ti se unë ka me folë, babur. Shpirtin take. Shka të shë, amma, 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 amma. Shë është mbot, kjo? Që? Nice. Kja dhe bukër, edhe më ta kënja shpirtin. Qepja që i Gjemilit që i kusë të ndërruar. Qepja që i Gjemilit. Gjemilit, qëkur të abona? Të përshtatët? A po a? A keni tabakin? Tabakin, a keni? E kena Aljon, atje.
Që ku i keni kapsula? Që ta aqan, ja bën që tu? Që ashtu? Në qoka pakel? Hajde, hajde! Bravo me tabak! E nusja, zdin, zdin, duhet fill një mianis muzikë. Po, jesha! Ma gjall, hajde, qysh pëtë një me zonë, darës pa ju pak nuk si se, be. Rdingardi, edhe kjo është e mi kështu, ku t'ja bojnë. Rdingardi, rdingardi, gjitha, kështingardi. E, a ka, a ka, te omen, a ka në regge me def. A, o që kjo? E, salava? Vashdoni, punoni, që doni me gjithë burra. Hupt! Uput ashtë një. Kush u hupt për i burrave? Bjo do kapsula që dhe në seksi. A jo, thesh a fsheni kapsula, thesh a thuni bish pesion. Hajde në të pijin kafe njerëzit. Kresh, ka dole se qikat në të bunë këqyr, shë kujtove ti? Ea, dule të bëjnaj protest, në ojo qyr, e sanë që... A ty tash normali, hopto, në shti tjetra. Du mi bo një ojo qyr për mbrojtjën e burrave. Për më veç mi bo kafen. Mësosh, e rej, risi. E heka, ajora posht. Bravo, Donik. Që tre vetë për Gjakovës e më shkruun. Ama numërin e Donikës, ama numërin e Dunë. Plus me të majë, ama numërin e Donikës. Dy vetë për darsëm, njoni për dhondër. Ja, ja, i ka e gjia, vish kujtë kush s'ma pra mënë. Altrejt, altrejt, kur flasim për banesën në Fushkosovë me njerë, thëtë da kujto trafiku, zhurma, dinamika që do të pëtë pjesë pandashme. Dyshimet janë, mirë po në Linda Premium Residence e keni qëtësi, si në Veternik, tash po flasim për në Bresje, në Fush Kosovë. Qasje e letë në autostradë, ndërtimi mërëna high-tech, qëtësi, rëhati, dili me të gjumë në nëgjes, natën qëtësi, shabëdo lëmao, borë me krejtë me tonat mire, nuk dishë përpret, nuk dishë ka përpret, Altrejt Center 0800-777-710. Falimdej shumë Altrejt Center, që kjo është maketa e Veterniku, ndërsa folla për në Bresje. Kushtë do mi po Sarandën kujshi, që aty për del Saranda. Ja, Sarandë, po, Majster, hajtë shkojmë të Majster, që Majster? Mjeshtrej, Majster, që kresh, a, kamerman jam personal. Edhe, këna me dalë si këta politikanë atonë që me dalë me ka 20 truproje, unë i ditë dhe me dalë me 20 kamermana. Krye kamerman, kresha. Buki, kamerman në dëtyrë, krye kamerman në dëtyrë. Majster, majster që ndra e trajnimit, vetëmja në Kosovë edhe shumë e fuqishme shumë serioze. Model Gjermani punës. Perfekcion. Shka keni më bas, për ditë mi bo... Me ta... Ta ditë... Që po ca, ej... Kua muzika, ajde, ajde, vjavi... Që ashtë, Gjemilit më sarroja, tri copa... Gjemil, prit se qëta shtiu dhe Burger King B... Eh, majster, do më thonë... është metoda dual, teori dhe praktik... Edukosh, shkollosh, aftësohësh... Gjdo javë... është një test, një modulit... Ku kem rri, sa kem su... Thamon, qyshe bën bota... E, kjo vlen tash në këtë rast për kompanit. Kompanit serioze është mirë që shi bëbota me i që bashkëpuntorët e vetë në majster, me i trajnu mi aftësu ty të letë sëhot puna si kompani, i gëzën që ata bashkëpuntorës se i ngritë profesionalisht, i rritët edhe vlera, edhe zvoglohet numri papësis Kosovë. Biznis, kush është biznismen Kosovë dhe që patriot e përqafi për ditën balë. Sa ka lejme fitu veç për veti, po du të mi shprënda gjdo shpërndarje në matematikë, pjestim, kërë këqyrish pjestimi është shumë zim, bazën e ka shumë zim. Gjdo shpërndarje është shumë zim. Saroni, dora që jepë është zoj. Falimderit shumë, majster mekatronike, në instalimet e ngrojës, ujësilës e klimatizimit dhe instalime elektrike. Majster Training Center për 9 muaj, përveç pjesës praktike që mbajnë në vend të punës, të gjithë kandidatët do të kenë ligjeratat vazhdushme njëherë në javë bëhët testi i modulit. Kjo është majster. Majster mo, mjeshtër, mjeshtër. Interex, ekstra mirë, ekstra lirë.
Interex Rjeti i fuqishëm i marketeve në Kosovë, për pas shërbimit superior dhe mallit të zgjedhur, ju informoj që ka dhe lojnë e madhe shpërblyse, Interexi që mundësën. Veç duhet me pas kuponat, kur bleni në Interex. Shka mundi me fitu? Nga fak, banes në deti, me pamje ka deti, për veti, i shfalizeti, që të ka në kështit kiameti, për në madhe fije në deti. E Interexi e jep një banes në deti, pastaj, tri vetura kanë më dhonë, po tri aty, pash, ty vishën kofsh, a i që i shkru në planet, se tri një njëve të mira, tri vetura, treja flak, 00-2022, Citroën C3, mune mi fitu, edhe 165 shpërblime me pare, cash, njoni në 7 bja. Sa 165, leju shpirtit, tjerë dhe të gëzohen. Ka 100, 200, 500, 1 mishe, euro, në vlerë. Këto i bën Interex. Loja ka fillu të premten, do më thonë dje dhe përfundon me 3 qershorë. Qysh mund është përfitu, mjafton të bleni nga produktet e brendeve pjesëmarrëse dhe për çdo produkt e fiton një kupon. Sa më shumë kupona që ki gjasat jenë shumë herën më të mëdhaja, mi marrë ose banesën, ose veturën, ose paret. Interex, ekstra mirë, ekstra lirë, ekstra shpërblime. Bravo Interex, faleminderit, UPay, UPay, kartela UPay. Sa do që foli për këtë kartelë, kur s'bujmë i a thonë, dhe ti të mira mundësit që ti kryon kjo kartel. Për përsërisht në shpejtësi, s'ka nevoj për mirë mbajtje, një herë pagun 5 euro për 5 vjetë, s'dojnë me një mo. Tamon, s'ki me pagu kur farë kamate për mirë mbajtje, kur gjo. Sistemi është të thjeshtë, deponën pare në Union Net, Western Union, 200, 300, 500, 2000, sot dushështin, dhe pastaj me kartel paguan kudo, i ikim parës kesh në dorë, sepse që rahat me Zotin. UPay, vizitoni www.upay.ufp.vizkës.com. Informata të holësishme dhe UPay, është Mastercard, bashkëpunëtori joni, në oksigen. Faleminderit shumë, brand serios. Jo se dhe sponsor t'i këshyëm nga kush për nga vje, a jo në serios, po sigurisht që jo në serios, jenë brende shumë serioze. Dalim të qërë t'ashtë përshkojnë një brend tjetër, Amerikan, Burger King. Që gogom të, se komë dhe atje? Burger King. Yes. Original. Jo, që mil brek, ka tole për burë, lem për burë herë t'folje për... Për në makom i thoni natë me napru, sa i nashtu? Pazajt. Së të shtatë, pazet duhet, se i thomë, pazet, janë gjemin listë të tri, mërë ti plus tonin që i kisë të katër. Burger King, brand amerikan, 17.000 pika në përboti ka, 17.000 restorane, në Kosovë veç po vazhdon rritja atyre, 10 në Kosovë, 4 në Shqipëri, 100 shtetet botës, është brand United States of America. Hake ne, thotë popli, pa hile, me mishin, me atë bukër në sëndvichit, pjekurin, kifle, dikush që thot, me krejt, original, pahile, sepse është brandi madhë babë, Burger King. Falim dhejtë shumë, Burger King. Do më thonë, pa kur gjo, konsumatori e ndjen shien reale. Kjo lidhet me sloganin Have it your way. Burger King, falim dhejtë, Meister, All Trade, UPay dhe ekstra mirë, ekstra lirë, Interex. Kërëtën, qëfar djem patriotik si mas emnit. Njoni për putrano ka mas liris, tjetëri mas poplit. Qështë i ka në emnat? Njoni e donë lirin. Qështë ka emnin donë i? Liri donë. Kjo poplin? Demo? Demokraci. Ftojmë në skenë. Liridoni dhe demokrati! A Liridoni a demokrati mirë se erdhe? Demokrati. Demokrati, se më do kështë që morë ju është ka ullë më majhë dorën. Veç me të përshëndetë kështë. Tumë, tumë, si e me një, qa ka të reja ma ke bo like. Edhe shërë. Demokrat, pikojtje, babë? Unë jam demokrat gjotë, saj VP Unikot.
kom diplomu në fakultetin juridik, shkencat politike, tash jam dhe master integrimi europiane. Demokrati, do më thonë, zisha tha master e zdishka, ta këshu i mësonte. Ma dhe adha kry një fakultet e master e në përbot. Të shojmë, të shojmë. Arbena, ki po ka dhe qatë diplomat drunit. Përshkojmë të Liridoni, Liridoni, shka kishit djallë? Shok. Mira mesatarë? Shumë mirë. Të ngusht? I gjonë është, po unë jam i gjonë, a është i ngushtë. Do shpishtë në mishliru, pa. Mishliru, po. Hale ka të thonë e Liridoni, shka puna jote? Unë jam Liridoni Madhreku. Po. Vej pej Rovicit, pej një fshotit. Jam me... Për cilit frat? Fshotit Qiflak. Shka me bo? Qiflak. Okej. Si pas gojdona që shkëm një gatu shirtja Qiflek pasuri. Oh, nice. Shtu në gjashën dishka. Okej. Me profesion jëmë fotograf, djeshkator. A kje paratin me veti? Jo, sot jëmë morë me fitu para për me bjeda paratri. A ma që ta? Sa drejt më falësit për ziva, se Sali është ai qetri. Hajt, bëma i foto është të. Nga shëmë, dojtë. A mojnë asëllëtje? I ma i fasë të fje që. Hajt, bëma një atë një, ashtë i foto është, hajt pedalin të moderator në për shtu. Jo, shështë do t'mi bo posën, për du mu dalë i bukur o dajë. Jam lezër për 3-400 lajka. Për informot, unë nuk jam fotografi njerëzve, asë i dosë më pas i kanat gjithë. I kuj? I bjeshkës, natyrës, venëm turistike të Kosova. Që e bjeshka? Nëzër është pa bjeshkë, hajde. Nëzër në bjeshkë, maja pa shtrikët dëshë. Barroke. Veç pak. Makro, që të në makro atë? Sos, do të me intervenu tash me nëru me Gjeravicën, si mojnë matë lartë. Ta kështu i bojmë. Shpella ka timës, dy shpella për jere. Qëja është natyrë, e gjallë, jo atë dekur. Masarë Photoshopin. Ditën e mirë. Photoshopin masarë me përdorë, si krejtë prezentusë. Photoshopin, vetëm me përdorë, zakonisht që shë përdorin krejtë, me qitë dhe pasetë. Po, ku ku pishot dhe gjithë Photoshop? E kom një njënën të përkëthy, me i radje, përkëthysi. Tha, do këtë pisuet dishte, sa zdi, anglisht falke, këpi përkëthen. Tha, kena bo, tha, shto, tha, kemi bo ushtarve tonë për një prill, një fotografi, kështë u shkatru një urë që e kemi ndërtu, tha, kemi rëgullu me Photoshop, anglisht. Tha, shkjo, tha, kena bo, shto një urë në një dyqan të fotografive. Përkëthysi. Ha, e bak. Bak. I martun, i pa martun, si farsenë është? Pa martun, beqar. Djali mirë, me një fjeri meqëm. Fajnë dirë që. A i djali shabu në di? Në kom ka lavak diploma sukuraj. Pa. Ski para, ki krejti kish blim, ka të zhe vlaj vetë. Jo, fatë kështë. I kish zonë lirë. Më se përna me jashtë të seriosisht, se për dhjet që përboj majgore. Fajnë dirë që. Shqiptari. Fajnë dirë që. Kush pat poezdi që të? Hajtë shohim shabu Do po, do jo. Do po, do jo. Cire do bilizu që ato do po, sa shëtot do jos? Qëto që aje ku morë pëj tjereve që pëj morën krejt pëj dolin ma mirë ku pëj thujnë ata. Hajde thunë atja. Pusheti? Unë jam Astre Gjocaj. Vlovisht ti, a? Po. E që ajo vlovin e kuja vish vlovin veti kështu? Jo, kjo është në veti. Okej. A ullën apo së është problem? Që aty nuk po kesh? Jo. Më ta majtë kjo mikrofonin, mu bo zotni kjo djali. Tash nashta me dalë aty të tënë që mos po marrë pak pomje për juve, përsh ata pyta. Kështu që përri këtë në një. Bukurija, për të marrë tënë që. Jo, tash ti. Ani tënë që. Ka pej pozish atë. Ka pej pozish, po të kurri pozish. Që nuk është pjesë e libres, në ndërkome me thonë njëtë libres, po të thonë kështu. Shuj, një, tash gjëtë një atë e një atë. Një, let's go. Gjëtë një atë duhet, aje po vaj Edhe disa mujë për me mujë të mësu Shqipë. O vla, poezi, sonte, qysh mu bo pozitiv, zhdish, kalla thë kërmali, mu më mësoj me fluturu jashtë. O, që pa ka mësu trikin, fup, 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 Gjakov, kesh, mor ati shka u këtheva, urdo. Do këtë po e kënë tiktok shumë, sa ata kanë që shtu, tuf, tuf. Hajde, okej, po vazhdoj me si marku. Shujta e të shujim. Ndallë lahuti moj zonë, bol ke knu për trima e namë, Por sot, ti qka keme bo. Indal këtë popull me ma kjo, kjo i vajtoj këtë popull qkret, dhe ata që me kanë vdek, po që gjallëzi ka vërbu. Që s'po din me na drejtu, e që janë vërbu e s'janë t'u i po, për pushtet, s'po njeha zvlo.
E për mi mbush gjepat me pare, për shkel gjakun pa pas mare. Hajde bashk, po kja i mujzan, për jetim pa babe nan. E për këto nana që panal qajnë, qajnë dëshmore që për ne ran. E lutje, Zotit po i qojnë panal, dit mat mira me në ardhë. Falëndirit. Shkëpja abdorën. Për shkëpja e abdorën. Bravo. E ku jo kjo pozit, Pavlok? E kom kufiu për Astrid Gjolcaj. Unë jam Astrid Gjolcaj. Bravo. E tha me shpirë, ka pëshe? Falëndirit. Po, zakonisht gjana që e thate dhe ju ma hetë, që e the për natyrën kur ka shpirt, gjana që thua në shpirt që jenë të vërteta, edhe sa do që me udovë që nuk jenë të mirë të organizume, ato kanë vlerë dhe të emocionojnë. Që ashtu se nga lëdhen kontanin, pare, po më burë për me jetu, po nuk komë kretjeta pare, nga lëdhen shpirtin. Mirë kush se din që pasunia është kalimtare, ajo që jetë për herë është personaliteti, karakteri, shpirti, ato që ti ke longit botë. Që në syjë nga të shashë, je kam dojnë si njëri mu. E vërtit. E mërdoj, je pare. Ku më la qatë paseshe? Gjendë, atjanisim? Po. E keni... Hajde. Besim e kemi një dhëratë për ty. A, okej. E janë disa prej përmbledhjeve të shpendit. Shpendgjose, shakin jo shpendgjose? Shpendin edhe ato vla, kemi? Jashtë dëtë përba? Po. Shpendin e po mjara? Jo nuk e vini, po shpendin, kër i tërgova që po vitë jo, më përësiti që mjë pru disa përmbledhja. Shpendin e po mjara? Tregoj që jeni njëftu në kohët fështira, atërë që jeni njëftë. Po, në kohët fështira, po sa djebi mirë edhe unë edhe komplet shokë. Ku shpendin që tash? Shpendin për momentin Shpendë Gjose, një djali mirë shumë. A vla... I dhe... A një të shku qështu pak ma mirë saj? Ma kesh zbën? Për ma mirë jo, po mundohem që... Sko kjo e s'ka gele, shpendje pranon vlazit e vetë bja kalu. Po, edhe nga s'ke mundin e pranon që kemë rritë shpendje e vetë. Guen mshele qëtësi. Një gjokër krejtë. Fandi. E vesim... E që shë tha ke emnin? Astritin e vesim. Gjoke, ose këta, ta i ki filozofa prej, këta ardhen që tash prej, kjo konë në Skala Milano, kjo në Berlin. Astriti, ku i konë astriti që tash në Katar? Dubai. Dubai. Ma një ideja e orkestrën se vërë prejnoti në këtë vërë shërës. Me mikrofon, Astrit? Ma mirë përthëm jalonë orkestrën, se unë si vërë prejnoti a bëjë shërës, në shqiptarë të lovë të i bëjmë shërës, o ku i shizim. Që do mi do është ma tjepër ka pëbën e bajanak, a ki mundësi? Nuk jo mundësi, vesh një të shufë, si mështo që i kemi. Shrita, që se përra da që e mi në shufë. He kësha të mikrofon, se s'peti ka munar, që? A t'jopim qëtësi për pasis të oman? Ajde. Jo po, për pasis qëtësis. Pes pytje që s'kanë bëjnë me salën, po mujmë mu përgjeq. Pelojmë, cili ka mërmanë më të mu përgjeq? Hajde buki. Me kjo takua kësulkuqja rrugës për të gjyshja. 1, 2, 3. Ujku. Ujku. Numër 2. Mikro apo makro nënkupton një diqka më dvogël? Mikro. Mikro. Numër 3, sakt. Në muzeun e cilit kry shtetë evropian mund të gjejmë shpatën dhe për krenarën e Skënderbeut? Në Vjen. Bravo, 4. Qfar kuptimin e gjurën shqipe ka fjalla karate? 1, 2, 3. Arte marciale. Karate. Dorë e lirë. Duar bosh, pa vesh me duar. Po, dorë e lirë, oh, që për të pranojnë marë pensi i shkupit gjëna. Dhe nëmër 5, cilë është shronja 4 alfabetit gek? Bravo, Arben, delta. 4 pyqi plus një foto për Liridonin. Qëtësi. Sa dit, du shpi dit. Sa ditë që ndronë pula mbi vezë për të nëzirë zëgjë? 20, 21. Qa që pari, sakt. Nëmër 2, qëfar kuptimi ka fjalla Orient? Një shtetë që gjendët në Lindja, por në Perëndim? Lindja, shtetë që gjendët në Lindja. Okej, Orienti dhe Oksidenti. Nëmër 3, sa herë mund të përvoj të kaloj të njëtë në lartësi atleti në kërcim së larti? Sa herë mundet me i provu nëse dështën qaqë herë mo eliminohet nga jo lartësi, s'ka drejtëmi, edhe eliminohet nga gora, marën. Sa? 3 herë, bravo! Pyetje nëmër 4, cili është shqiptari vetëm që ka yllë në Hall of Fame në Hollywood? Një yllë në tokë, është? Smajt Gatare? Jo,
A do në Gjoker? E ki një. Cili është shqiptari vetëm kush e di sigurt në mes tup lëritoli? Gjon Belushi. A do mi besu? Gjon Belushi. Më rëtoj. A ma fotografin për... Faleminderit, Arben. Lëritonin. Arben, faleminderit. Hajde. O, sa mirë nën. Jo, pyetja është kësisoj. Cili qytet botëror? Më dhe është të emnin e një qyteti botëror? Qyteti botëror. Po, i kemi përzi shkronjat. Astriti e diti, Arbeni e diti. Ska gjokar mo, dojmë lujt. Kuizin në me bo serios, pasruar me humor, po ku të vjen të pyetja. Hajde, në Evropë, ta prova pak. Kush fol 60 vjet para burgut. San Marino. Bravo. San Marino, bravo. Bravo, bravo, bravo. San Marino. 4 plus 1, 4 pyetje plus 1 për demokratin. Cili është numri që kur ta rrëzojmë në mëdhët shkallë, na jep termin pa kufi ose infinitin? Numri 8. Sok, bravo. Numër 2, cilin mbishkrim e shohim para se të hymë në minierën e Trepçës? Çka shkruan Nel këtu? Para se mi hymë në minierën e Trepçës, sa dhe sot edhe çdo herë duhet mi uru fat. Bravo, me fat. Me fat. Pranoj. Sok. Numër 3, na i thoi 3 shtete evropiane që nuk kufizohen me asnjë shtet, që i bie ishuj. 3 shtete evropiane. Hajde. Që nuk kufizohen. Hajde gjocaj. Në asë një shtetë. Hape ju një kebos, ha, i doj, a fëllit dhe shtu, po, ka pak posit dhe qërë, po, po, i kini do. Përzime. Tre i shtete, që të si? Që nuk ufizohen me asë është të Evropës. Ishtë Irlanda. Ja, Islanda, so habita. Bravo! Edhe Irlanda, po, ajo është kështu. Ajo është pak kështu. Hajde, hajde, hajde. Shtetë tjetër... A duhet t'i kalëzu për shtetit, ti mu shmi gjithë shtetin? Po, Nikozia. Edhe La Valeta. Njona fillon me që, njona me më. Me që dhe me më, Qipro. Bravo! Qipro që pëndohet me një pjesë Turqisë që ata me ndohet. Okej. So është edhe Britania modhe që... E, pra, bravo, mire, edhe një me më. Edhe... Mjaltë për me shku në... Në që ti shullin me më. Kemi mjaltë për me shku në... A përdo Gjokerin? A, Malta. Malta, pra, pa Gjoker. Sot, bravo, Malta. Dolby Theater. A, thash mi anglisht, kështë e kumë nëjtja dy javë në anglisht. Dolby Theater. Dolby Theater. Ish Kodak Theater. Një si shpia ku ndohen cilat qmime prestigjose botërore. Nëse së të din ki Gjoker, a së të ju hinë Google. Së këllit dhe Gjoker një së lëpë. Hajde, Arben! Oscar! Fotoja për demokratin. Qytet, botënor. Hajde, demokrat! Hajde, në Evropë. Në Evropë, po. Cilin shkryon, pido me ta ka zutë parën, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, se 3 me 3, 9 shkryonja. Cilin shkryon, pido? Oke, ble lullo për 8 masë. A, për shkryon gujën ti? Shele ka qepin, më s'fall. A në gjë nëj dam, nëj femën që hëtë dam. Amsterdam. E ka e farë frike, mësë një ka ngus një qika jo, mësë përshon një fjell një apo kësë si sena, mësë të trullam një djollit. Amsterdam. Ljojdon, unë e kom i thonë, qështë e kom i thonë? E hone, ka me thonë Volkswagen. Ku t'i vje honja, ti ki me thonë, kemi, më ma thonë një model të Volkswagenit, Golfa, Passata, shka dush, unë t'a pranoj. Oke. Oke? I ki 7 brendet veturave. Oke. A jemi goti? Në regot. Hadi liridon. E hën, Volkswagen. E martë, Porsche. Pishaune, pishkrut. Pse pishkrut, ti bab? A zvonë shua? Jo, ban, ku dush mi pas shkrimin e mirë. Shkurt për pas ka po, Volkswagen. Oke, më falë. Më stani. Hajnë ma transparent, kur s'kun po? Qëtësi, e hënë Volkswagen.
e martë Porsche, e mërkur Fiat, e ejt Audi, e premt Ford, e shtun BMW, e djel Renault, e hon. Goldësh. Sakt, e martë. Porsche. Ah, Porsche Cayenne. Bravo, sakt, e mërkur. E mërkur a ke... F. Fiat Punto. Sakt, e ejte. Audita 10. Sakt e prante. Ford Focus. Bravo, e shtune. BMW 350. I, dhe e djel? E djel ke Renault Clio. Ti kishe shru, s'kishe dit, mi thonë. Që është farma kje ka më të bo ty, demokrat. Mune të mi thonë një jabën. Ti kemi gjithë, shka është ajo. Ta zojmë thamë Adriatik, tonin, tonin kemi thonë det. Det. Okej, okay. Qëtësi. Imi gati? Gati. E, hon. Danub. E martë Himalaje. E mërkur Prespa. E ejtë Etna. E premtë Suez. E shtunë Sahara. E djelë Bermude. E hon. E hon lëm. Sakt, e martë. E martë... E harrova që këtë. Hi. A, male. Sakt, e mërkur. E mërkur... Deti di shka nësë. Jo, që të pak maj vogër se deti më ujtë tjetër. A, liqa. Sakt, Prespa. E ejte. E ejte ngushtic. No, e ejte ke Etna. A, që i bje vulkan, vulkan. Kapim, e premte. Ngushtic. Soezi, okej, okay, kanal, kanal ngushtic, e pranojmë. E shtune? E shtune... Sa? A, shkretir. Edhe e djel? Edhe e djel kë... Ber? Trekan që Bermuda. Bravo! Po stabilizu, pak tram ka demokrati, po s'ki nevoj për bursët. Qitu jemi, tonë t'jemi. Ta që kemi atë fjallë në lejdon, e numërtuar, fjallia numërtuar, që ku i keni e din parimin e punës, e gjonë cila shka edhe me nga thonë, qaj që e thotë pa shpeta që ndorën, edhe na që e ndorën i thojmë një i tjetit tumë tumë qa ka të rej, shumë bukër për duke një qika thonë të, nga të ranu. Gja fanë dhe shumë, që ashtë të bëma një rafsh. Shhh, ajnë e gjeni, e gjete, ja, do një ka është gjena, ma punu me një. Për besë, shfa niveli. Mësë u gotë, mësë u gotë. Gjojemi e shta. Këta me qëllim për shtinë, ku pi bojmë këtë pytje dhëja, aksisene, me të hotuar shumë, bashtingloret, dyshe. Kujdes, demokrat, kujdes, liridon. A gjëtët gjëpil? Bo. Bo. Po më doket, Arben, tash e bast me s'mi uqu moj unë juve kvizin e për e-maila. Tash besoj që i gjoni vetë. Po bëj ma i gore, ta i gjojnë vetë, lujnë vetë. Një i danë bre? Që kjo treshe më ka kuptu? Cili treshe bre burë? Që kjo? Ë, treshe ja ë. Demokrat, prej, sheo, ë. Gjerat? Po, gjerat e më dhaja. Po? Gjyshi këje. Janë gjerat e më dhaja, janë bërë nga... gjerat. Gjerat e më dhaja janë bërë nga gjerat e vogla. Të bashkuara me shtyrë. Të bashkuara me... me shtyrë. Që? Dojë përgjyshjëve! Ka 30 cent jepju. Amë rezultate energjia, po, bojë majgore. Bojë në ata, jenë kavalera atje. Rezultat energjia ta këshim, kush pjanis jetë kjo që ti pari? Ate jepi pak, bjeshkatar. Unë të kaldoha që nuk jam njere i dios asë lotët, një i bjeshkën si natyrës. A një i fëta tira e shim ardhën bjeshkë, shim lujt, këfez bararusha. Po, po të fëtoj unë e ty dhe këtë ekipën tonë, këtë dile. Shë pa po? Mund gjitë me na i bjeshkë.
me shiju pak natyrën, borë kara, grillin me vete, edhe po knaqëm. E me në dalë nej ujk nervoz edhe e rush. Te e qartë martojna, shka kemi Marusha? Qa te ma bën Marusha në gjumë? Te jo. Dhejti pak një ridoni, cili keme mirë për pak? 75 demokrati, Liridoni, parë janë njësë fjellkyqin, e dinë regullat, falë, nisja, let's go. Një horizontalisht pjesa parë? Bravo, një horizontalisht pjesa parë. Academics progress rate. Academic? Academic? Po da, academic progress, shkurtes për burë. Oper. Oper, o vlo, vazhdo. Oper. Hajde. Vazhdo, apet, po. Ku të dush? Nishin vertikalisht? Një vertikalisht. Aplikues. Aplikues. Aplikant. Bravo. U këfil një ridoni si hypin bjeshkë. Dë vertikalisht. Hajde, Liridon. Qytet në Kosovë. Prizreni. Bravo. Prizreni. Tre, vertikalisht pjesa port. Mosha e re. Rinia. Bravo. Tre, vertikalisht pjesa dytë. Tre, vertikalisht pjesa dytë. Numër shkurt. Që thoj numër shkurt? Në rë. Në rë. Bravo. Shka hungri ma shkjo, shka pivja. Dë horizontalisht? Dë horizontalisht, një krye qytet shqiptar. Prishtina. Prishtina, pëtër. Hajde, hajde. Po, po, shë është shkronjë, me një kuti. Po, po, ndje. Tre shë horizontalisht pjesa por? Bravo, regjia. Tre horizontalisht pjesa e por, lidhja që shërben për kyqe në internet. Linja, jo. Lidhja? Jo! Demokrat! Jo, veç më falë. Natën e mirë! Natën e mirë! Peshë aty. Tëtë horizontalisht pjesa por? Krye qytet shqiptar? Tirana. Tirana, vazhdojmë. Tëtë vertikalisht? Tëtë vertikalisht, qytet në Kosovë? Kaçaniku. Bravo! Tre horizontalisht, pjesa e parë. Lidhja që shërben për kyqe në horizontalisht, a tha? Pjesa e dytë, ishte, më thonë. Shkronja e parë dhe e katërt. Oqën. Sakt, vazhdo. Shtatë vertikal. Shtatë vertikal është pjesa e parë, apo? Po, pjesa e parë. Burë që lihet pak jashtë muri dhe që shërben për të vëra, për të vërë diçka në të. Anash. Ja. Anas. Anash, tha. Anash. Po, jo. Në fillim anash, thash, po. Jo, Liridon, vazhdo. A i një të i plëcu, jo, kështë përflasim. Po, po. Bravo, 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 demokrat. A, i përse i qënë tjetë mirë, jo. Mëve s'pakëm ka nikë. Ka nikë, pëse si mushe? Nuk i mushe, thë... Ka qaniku, që tu ka thonë. Ka qaniku. Për të abitemi, se më ne këmë një kritmin, demel, te për të më në thirë një vëmbjesh. Për për Dele rusha, më thëmë, halli, e gare. Falë. Katër horizontalisht pjesa e dytë? Nuk ka. Ska? Ska, vazhdo. Gjashtë vertikalisht pjesa e dytë? Gjashtë vertikalisht pjesa e dytë. Emblema? Stema. Bravo, Liridon. Për këtë gjithë kështë tipja për me një rushën. Gjashtë horizontalisht pjesa e dytë? Emër mashkulli. Emër mashkulli? Mashkulli. Shqiptar, no? Po, po, gjithjohë shqiptar, po kemi këta të nëse, kësi jemë dështi. Drejnje? Kush? Drejnje. Jo, bravo. Ska faj. Edhe i shansë të më të apë. Emër shqiptara, drejni për puthet. Oshtë emër shqiptar, unë japë edhe një shansë. Nuk ka shqiptar, po shqiptar të ka në omit dhe të re. Beni. Ku të është beni, ku ullat dy rënë me bëpi vdona? Otrolo, Arusha! Arusha, që krillë! Vazhdo, demokrat! Pes vertikalisht, pjesa por? Pes vertikalisht, letër që fiton në bitë të tjera. A, të? Letër që fiton në bitë të tjera. Bitë të tjera, që është shumë fjallor, në gjitho kuptim. Ajo vishë si letër, ndash letër e lojës, ndash gjithë shka. Kom? A, të, edhe i gjerbë. A, të...
Ni jo, njëri da. Arusha, Arusha. Treshen, horizontalisht pjesa por. Lidhe që shëbën për kyqin në internet. Linke. Linke, kjo ka thonë ati, unë pi thonë jo. Që tu ka thonë ati i. Tashi, ti pa thonë që tu linke, unë pa thonë jo. A da ti ka thonë jo, për i, shka duhet së tu? Arusha! U, pja falje, mira, linku dhe atuja, atu në dorë ko. Vazhdo. Kotër vertikalisht pjesa por? Një krye qytet shqiptar. Shkupi. Shkupi, bravo. Pas horizontalisht pjesa por? Pas horizontalisht. Pe, peshki madhi ujrave të ëmbla në shumë si në shquar. Kropit. Krop, oke, okay. Krapat, shkruje që është të bëta fjallori. Kropat. Dhe. Krap, krapujt, krapusht. Hajde. Ka me gjosht horizontalisht pjesa dyt. Emër ma shkulli. Imeri. Imer, dash, imer. Lësë dhe ma kesh, me i, jo imer. U kryki ma apet. Bravo. Shkoj edhe vjen kryqi. Si pas Ermal Mames, Ermal Mama, ku gjeni ju motivin? Kjo e gjeti, ta Arusha, se për duhet stimulu ta shteloja e këtëne. Motivin e gjeni... Qa ki qef me të përmen? Me përmenë? Përmet, a përdin me adrenalin? Po gëzën me përmë, i martun, ha? I thejëm, gati ma. O, kërë ki ma bet. Ka pare le fike se pas ke marrë. I thejëm, thajëm. Ka pare fike se, ma vojë. Ka vojë në gjë e ka dosën. Shhh, kom i dhejë së të senet të shrej, o burë. Që që një ka kaloni? Mirë. O, shtë okej, Lujton? Mirë, do shashtë. Mirë. Dele ma mirë se ma rusha, po nina. De mo, a pishel, ka të lëfra kofsh, këna që është me mu. Pekzaj, po, ku pishaj vetën? Jo, besem, sinqeresht është jena një popull që, sidomos pandemia, mu personalisht, me provuën tamë që e kom posë me bjeshtarinë edhe me fotografit, ka ndiku shumë grupet ndryshme që jena për Facebook, jena për rjetët sociale, okay. Edhe ka po, ko foto pej meje dhe pej shumë fotografëve tjerë, pej shumë bjeshkatorëve që nuk jem fotografë profesionist, së kërën këtë rastun që shëmë. Ska lidhe ti, bëna e tu pamet e bukra, bravo. Unë e du nga firën, e jenë një që ka ndiku shumë gjatë pandemis, ka ndodhë për shumë të une personalisht, kënë shkru në ashta një shumë, sa këtu me mbi 100 veta, 200 veta, në shekullin 21 nuk e ka ditë ku është Ojvora Mirushës. O. Oh. Shekullin 21 nuk e ka ditë ku a Kuqishta, ku a Boga, ku a Hojla, ku është aja, ku është aja. Kretë që to i qonë, ja? Jena, a ti e guidë? Jo, nuk jom guidë, unë jom vet iniciativ, marr dalna për vjesh, bëj hiking. Edhe një terren. Edhe një terren. A një ket Kosovës veçanërin e Dukagjinit tani? Jo, një ket Kosovën mbi është Kosovës ket, ku janë në Karo dhe me Guida, me Shkup, në Karo dhe me njerëz që e dojnë natyrën sukron, a? Çfarë është fjalë, a? Nice, a? Sa të bukur me shëtit. Edhe kjo të utën a ke pa në herën për vjesh? Po, kam pa të utën. Se na ka pas hupja 6-7 muaj se patëm gjet. Jemi kon me një grup tuçve që vetëm dal, vetëm lyp, po mirë, falendim. As u kisë vonë, a? E mesazh jam për plot rinin, edhe për ata që kanë pak më të majnë moshke që na kena nevojë shumë besim për me falë mes vete. Bravo. Me jetu me njëri tjetrin. Bravo. Nuk duhet ta bëhun e shefin ty veç me shkrimin mbi berra në Facebook. Nuk duhet ta bëj like pas namër. Bravo. Unë e du që ku delti me mua, mu kënaq me mua. Me shiu ku të më thu besim se rëm du majt notës, unë më ta sjell telefonin. Bravo. Jo vëllai jam im kon xhëm, pse çka ke dosh? A kemi? Abo, a kemi shaboj? Jena njerë që kena nevoj shumë me folë dashni, falëni. Pandemia nga ka qitë në depresion, nga ka qitë në kulëm, po prapë njerëzit ka nevoj ma shumë se sa për fjollën e mirë s'kanë për kërgjë tjetar. Qërë, plët fjellë thullën që të në oksigen qofë për mes musafirëve ose kandidatëve të këfizit, që ne i shesim lirë ato. Shka për të më thonë këta lirë? Vishë e thullën si një tekst me shumë përmbajtje, edhe kjo në përvesht dhe trunin ton kalën. Kalon hajt që të, a shumë të bukra këto fjallion. Famdhe shumë. Dashni me falë, lejmëroni shokit, shoqës, telefon, ku të thirin. Qani atë telefon? Dashni... Unë e kam principe thirin njëherë, dy njërin. Së të lejmëru, për jetë blok, për jetë shumë. Dashni nuk është veç mardhonja, dhesen. Nuk është veç unodha, nuk është veç martesa, nuk është veç një akt. Ju ma tojnë obligimet, dashnia s'ka të bëjmë martesë, bab.
Po, jena njërë që... Nësë të përbërë së të përbërë e hajkore. Pa, përmi që shfullë për marë. Se anguam sa... Jena njërë që kena nevoj për një me me dosh një unë i tjetërin, për një me me dosh me vepra, jo me peqesu në një foto pja uroj nonës të të morsin. Po në kur nonës të të morsin nuk ja uroj. Se jena dhe 364 dit. Unë ku shkoj mos t'i emisionit nona em, du t'mu thonë bro, djoll jem. Ke full mirë. Po pra, jo ma qitë në Facebook atë. Që kjo është e kultura që më ka jo paja me t'fol ty, me fol ato. E jo vish me shkri me biber me statusa në Facebook, edhe shka, kur gjojsh? Shkova i ditë për të t'mërës në shpi, kur pisha dë fotografë, me në nënteme të najtë. Tu trilu, që tu pështu, tash pasi mguci. Kur shem, ta? Tha, jo më fotograf profesional, se bom a fosim për shtit. Tha, pse kështu, ilmi e? Tha, mi bo, tha, mi hanëzër do fotot bukra. Se? Tha, për me të japë ty, tha, ti më mauru në Facebook me fotografi teme. Nuk pranova. Jetoni qoftet, besi, mos i fotografoni. Jetoni. E di ma u. E di ma u. Bravo, Lojdan. Që e qëtu eating pesh with my nona? Urime të të borsin. Që me nona në të qitë flia? Po, e dashë urime si kur ti së është kërkush, Facebook. Tërë, fatë këtë tështë. Sa loj ka 300 loj, ka para pa shapull ftyrës të njëjtës. Na, ja me në kalun e dhash, me në këqyrë si paret, në mungon ajo vija, me në këqyrë në drejtë. Ka e të falë qemi? Ja, of course. Kena mungesin e përgjëtsis, bësen. Ti, ma unë e... Pa ngritin jemi, nuk kemi ledzu, në mungon shumë same, Zoti në kanë i mu, Amerika po, se në asë ishim këtu pari mu. Normal edhe luftëtarët tonë, e kuptohet, po për që kemi në kulturë, edukat, në veç rajmë, rrim të i thonë një një tjetërit lëjdonë, masi shaku këpët në ngrehe përguë, rrim të i thonë një një tjetërit, nejmi popëli lashtë, nejna kështu, nejnë, popojt e lashtë kanë virtyte, jo vese, na kemi vese dhe teke. Na jemi popull i lasht, po e kemi prish me vese të këqia, me rënin, me pështëllimin. I një do njerës, si ta shoj, thëmë, hajtë kalëzëm, kush e pat në fakë sot i parë i mashtruti? Më thonë, është rëndës për natyres. Fatë këtë sështë, sa në që a i kena morë për pupu jo të lasht, edhe për jësë uri që në veç fjallët, kur gjë tjetër. Na nuk jena të jetu me ato. Nuk jena të jetu me morë, asë me sinceritet, asë me edukat. Heq. Asë me gërgjesh. Tu ta në u ka hek mati, në më thonë stu të mu me bo keq, po tasha dhe marre, e sis dvje marre, me s'legjo pa bo mas ne. A t'ka hub marre apo? Gjesh ka t'ka hjeve bo. Ku s'ki marre, bën shka dush. Qashtu. Tha unë një profetike. Qashtu. A s'ki marre apo? Bën shka dush, tash. O, kale krejt, ti s'pas ke marre. Marre në kështi në kushtetut atë. Marë, si s'ki marë, dëmë 10.000 vjetë burë. Në ashtë aski i mërë dëmë 10.000 vjetë, po ti që aty kime najtë. A të janisim, natyre këtë në pytjeve është, ku jam arme me qedin, e prej këtapin mas në dy fishimi, që dy fishimi. Qëtësi, good evening ladies and gentlemen. Qështu përshkru, qështu përshkru. Kam lindur e 6 janar 1955, në një qytet të vogël në Angli, me profesion jëm aktor, komedian dhe skenarist. Kam qenë shok klasë me ish kryeministin britanik Tony Blair dhe jo misafir i shpesht i eventeve mbretëror në parlatin mbretëror të Britanisë Madhe. Kam luetur shumë role në teatr dhe film, por role imi Mr. Bean është me veçanti dhe i cili me bëri me të famshëm në gjithë botën. Burri që bëri të gjithë botën të qesh, pa thënë asni fjallë. Kështu më thojnë mu. Emri imi vërtet, pra besoj e dini, është Rowan Atkinson. Nëse ju pys të kujtoni ndo një skenë nga komedite mija, si në ka do një mi prejka, për tutja, okej. Nëse ju pys të kujtoni ndo një skenë nga komedite mija, sigurisht që ju pëjtohon. Shka për të kujtohet si tash për Mr. Binit? Kujtohet një shka? Kjerë. Kush e prejki? Ona. A do me hitë dë fesh, vazhdo më pytja. On. 14, mes midit i hubi 10, që a kje e këte e po ashtë të fitu. Okej. Nëse ju pys, okej. Por unë do ju pys një shka kre tjetër. Do me i të fesha, oke, s'ka lidi. Po, vazhdoj. Para se të merë me aktrim, unë kam studiu në një fush tjetër. Dhe kam diplom masteri në atë fush. Qka kam studiu aron, një sërbini vetë vetë? Qka ta mërmenja?
Për drejtësi diçka, nëse zgaboj? Për? Drejtësi. Jo. Të shkojnë një zeshja si më smukon, a do me i? A si e sigur të asti? Ja. He ke i zeshje demokratit, so demokrati, bojmë shka dojmë, liri demokraci. Ka studiu? Kërkur së pëtina? Elektroinxinjer. Bravo, Astrid. Ti ishe kohën mi prej. Numër 2. Gjendem në një qytet të Shqipërisë, i cili është 239 km vjajrore largë nga Prishtina. Ky qytet ka një popullsi prej 69.000 banorve dhe është qyteti i 9 më nga popullsia në Shqipëri. Gjendet në jug të vendit, përshkohet nga lumi Osum dhe rrethohet nga kodra e male, ku bien sy mali Tomorit i njohur si park kombëtar. Ky qytet i quajtë ndryshe dhe si qyteti i 1/1 dritareve, është Berati, kush e preki? Dëfish, dëfish, shuj, është Berati. Vlerat që bart ky qytet tërheqin vëmendjen e shumë turistëve çdo vit për ta vizituar. Do të thonë është interesant mi vizitu. Vazhdon pyetja. Për shkak të vlerat të veçanta historike kulturore, Berati u shpall qytet muze në vitin 1961. Qytet muze. Ndërsa me 8 korrik të vitit 2008, Berati u bë pjesë e një organizate të rëndësishme botërore, për cilin organizatë bëhet fjalë? UNESCO. Bravo! UNESCO. UNESCO. Bravo! Numër 3. Qetësi, që ashtu luni, prekni, mësu tuti. Hajde ta shikom një dhejmë pasë majtë numrat, një e harroj, unë e gjithë. Ju keni mi majtë mandë cilin e harrova. A tja nisi? Po. Qetësi, cili e preki poja që e koshonë, se në dëgjoni me vëmendje, cili numër pi harroj. Pa përshprime, pa levizje kaotike. 14, 11, 8, 1, 13, 4, 9, 2, 7, 15, 12, 5, 6, 3. Dëfesh, dëfesh, cilin? Veqin. Bravo, veqin, bravo. Ishka koke i mirë, ti si me të ashti dorën gjep, koke. Hajde këfjellu, këfjellu demokratë. Pyetja nr. 4. Sweet by Psycho. Përshkru. So am I, my head and my heart. E tjera janë disa nga këngët, hite të këngëtarës me famë botërore, Ava Max. Oh my God! Ava ka lindur në Milwaukee, Wisconsin, United States. Por prindit e saj nga Shqipëria, babaj nga Qeparo, anë i poshtë të dërmia, ndërsa njëna nga Saranda. Prindrit më kanë thënë gjithmonë të punoj shumë dhe të jem krenare për originën time dhe unë jam krenare që jem shqiptare, Ava Max po thot në një intervist. Por cili është emri i vërtetja Ava Max? Që se prakni, kur gjos hupni, kur gjos fitoni, shkon pytja pa u pagu. Rezik, rezik. Kush e din? Amanda Koqi. Natën e mirë bofshit. Numër 5. Gjë e gjëz. Gjo e gjoz. Unë jëmë, ka është dëtyrë kësi logike matematike diqish. Të gjeni me vëmendje. Nuk është të fështirë. Dy reshta e ka kretë. Unë jëmë, 4 herë, me i vjetër si qika jeme. Edhe 20 vjetë, unë do të bëhem 2 herë ma i vjetër se qika jeme. Sa vjeqe i kom u edhe qika jeme sënd. Ju lëzë edhe një herë. Aj që jam mërmene që petin e prejkë. Unë jam 4 herë me i vjetër se vajza ime, pas 20 vjetëve, du më thonë sot 20 vjetë, unë do t'jem 2 herë ma vjetër se ajo, minë gje vitet. Sa vjeqe jemi sot, unë edhe qika jeme. Fluria. Unë jëmë 4 herë me i vjetër se vajza ime. Sot. 4 herë. Mas 20 vjetë unë do t'jemë 2 herë ma i vjetër se ajo. Sa vjeqe jemi sot unë dhe qika?
Kush e preti? Una. Dy fish. Po. Sa vjeç jeni sot? Kë do të është 40, që ka 10, ndërsa mas 20 vjetë është 60 me 30. A, do me hi dy fesh, thuj po, thuj po, thuj po, dy fesh, 4 herë pitoj, bravo! Ku e ndorë? Djem, na si staff, a bëdin, gjatë kohës e reklamave, jemi të pa disciplinu në unë, Arbeni, Saranda, Te umani, na thirin zakonisht mledhje në regji. Edhe kështu që dhe ju një pak pushim, se tash ka marketingui, e pas pak theme me asociacionet. Shpet jasht, ju shërë përmena? Shpet jasht! Shkome mbëjës, si më mbëjës. Marketingui!